Dhe ju dini që të martëve tash e Soko, sa vjetë u bënë që kemi këtë komunikimin e regullt me Deutsche Welle dhe po vazhdon kjo tradit e mirë do të quaja e komunikimit edhe e bashkëpunimit. Edhe sot e kemi Baricanin nga Deutsche Welle edhe flasim për një prej temave që është sigurisht aktualisht një prej temave më të diskutueshme, më të debatueshme, jo veç thjesht në media, në për platforma të ndryshme, po edhe në familje, sepse po flasim për diçka që po prek edhe xhepin edhe buxhetin e çdo familje. Po flasim për inflacionin edhe çmimet që tashmë pothuajse janë rekorde në shumë vende, edhe në Kosovë ne po vrim, edhe në Gjermani po vret, edhe në gjithë Evropën. Tash paramendojeni nëse ankohen në Gjermani, ç'a duhet më ndodh tani. Bari, mirëmëngjesi një herë, guten morgen. Mirëmëngjesi, përshëndetje, guten morgen. Agar, më thon drejtën pak më zemrove sepse nuk po e din sakt që sa kemi filluar. E këtë vit është një vit jubilar, më shumë nuk po tregoj. Jo, e dita, po thash hajtë alo ty këtë pjesë. e di që e shumë i sjellë. Ose po e lojmë kështu si befasi për shikusit, kore kemi edhe ditën kështu zyrtare të shënimit, të bashkëpunimit. Në tetor do tjetë. Në tetor është të shpejt. Bari, në fakt, po e vrejnë, po themi se cili person, se cila familje, po e vrejnë në buxhetin e vetë që ka një ngritje të shmimeve pothuajse të kreta artikuj, të pothuajse se cili artikull edhe në ata që kemi bazike edhe duke që lufta në Ukrajine ka ndikuar shumë në këtë prishje të ekuilibrit edhe ngritjen e shmimet edhe ullin e standardit të jetës të shumë qytetarë. Si paraqitet gjendja në Gjermani edhe sa ka ankesa në këtë aspekt atje? Shkagra, ne nuk mund të futemi këtu në çmimet e të gjitha gjërave ushqimore dhe gjërave të tjera, por të themi që inflacioni në Gjermani në muajin qershor ka qenë për befasin e shumë ekonomistëve më i ultë se sa në maj, sepse në qershor inflacioni ka qenë, a i them ashtu, vetëm 7.6%, ndërsa në maj ka qenë mbi 8%. Kjo rënje e vogël e inflacionit është mirë pritur nga shumë njerëz natyrisht dhe shumë ekonomist. Ka madje edhe ekonomist që thonë se nëse nuk do të ketë ndonjë zhvillim tepër negativ, mund të thuhet se rritja e çmimeve e ka arritur pikun, pra kulmin e vet në muajin maj, që do të thotë se në muajt në vim mund të pritet një stabilizim i çmimeve apo dhe rënje e ngadalshme tyre, ndonëse nuk pritet rënje e shpejtë. Por ka dhe shumë të tjerë që thonë se këto parashikime pra janë tepër të mira, duhet të presim, duhet të shikojmë zhvillimet në Ukrainë dhe pandeminë korona, et mos flasim për gjërat të tjera të parashikueshme, sepse të tilla ka pasur kohët e fundit shumë, por si që thash inflacioni ka shënuar një rënje të vogël. Por në fakt, po shpesojmë që kësa rolle ekspertët të kënë të drejtë, bari edhe të ndodhë ajo që edhe po parashit, po qëfar po ndërmerë shteti Gjerman për ta zbutur këtë gjendje, sepse sigurisht në për situatat të tila, ata që janë, si më thonë, më të varfër edhe pësojnë më së shumë tja, po jo, edhe kanë më së fështiri. Definitivisht, Agra, në shumë e vërtet kjo që thua, sepse në studimet e fundit thua se si pasoj e krizës dhe e rritjes së çmimeve në Gjermani është rritur edhe niveli i varfëris, është rritur përqindja e njerëzve që quhen ashtu si të varfër, që dhe thotë se më të prekurit janë natyrisht ata që edhe fitojnë më së paku, sepse muajt e fundit janë rritur, pra çmimet e ushqimit, çmimet e energjisë, çmimet e gjërave elementare për jetë, pra definitivisht ato që na duhen më shumë. Te sa i përket masave të shtetit, ne edhe më parë kemi biseduar këtu edhe me siguri të kujtohet për këtë çështje, por të themi se shteti gjerman ka hartuar një pako ndihmash të cilat kanë filluar të zbatohen në muajin qershor, ku janë futur në fuqi edhe vendimet për uljen e çmimeve të karburanteve dhe vendimi për udhëtime me një bilet mujore prej vetëm 9 eurosh në muaj. Pra, ndërsa tani në korrik janë futur në fuqi edhe disa masa të tjera që ndihmojnë shumë të paktën shtresën më të ulët të shoqërisë gjermane dhe shtresat më të prekura. A mund të ndoni pak ma konkretisht, bari edhe ti përmendim këto masa, cilat kanë me qenë këto masa edhe për çfarë ndihma kështu ma konkretisht bëhet fjalë? Po pa tjetër, prej një korrikut janë rritur në fakt pagesat minimale për një orë pune nga 9,82 euro sa ka qenë deri tani, pra për një orë pun, në 10,45 euro, që do të thotë agrot se prej një korrikut në Gjermani nuk do të ketë në asnjë punë që
paguhet më pak se 10 euro e 45 cent për një orë punë është fjala. Ndërsa në tetor pritet që kjo rritje të shkojë edhe më lart, por për këtë mund të flasim kur të ndodhë. Sa i përket masave të tjera, fëmijët pra në korrik do të marrin familjet. Ne kam fjalën për çdo fëmijë do të marrë një bonus prej 100 euro. Pra, nëse i ka 2200, nëse i ka 4400 e kështu me radhë, e një bonus prej 200 euro, respektivisht 100 euro, do të marrin edhe personat që marrin ndihma sociale, respektivisht pra të papunët, varësisht se nga kozgjatja do të marrin 100 apo 200 euro në një bonus. Pra, do të ndihmojnë edhe familjet pra me fëmijë, por edhe personat që marrin ndihma sociale të papunët, si dhe ata që punojnë punë me pagesa më të ulët. Mishum, këto bonuset kanë veqenë për një periudhë të caktume, bari, apo janë tashmë të standardizuara, nuk është që ka një afat kohor? Jo, bonus të thotë kjo jepet vetëm një herë, ndërsa rritja eventualisht e shtesave për fëmijë, për shembull, mund të jetë si pas parashikimeve 20 euro për se cilin fmi, ajo rritet dhe më thëmë prej këti muaj e dhe një konstante, ndërsa bonus është një ndim vetëm për njerë. Okay. Andoni pak të pensionistët edhe studentët bare, sepse më duke që këto kategori ose së përmendën fare, ose përmendën më së paku. Ti e din shumë a mirë sigurisht këtë aspekt, po na të rego se si qëndron puna. E di, por po më vjen mirë që vërtit shumë me kujdes po i të gjënë gjërat. Për pensionistët dhe studentët nuk do të ketë ndihma të veçanta agron nga paku e ndihmave dhe kjo është vërtet një prej kritikave më të shpeshta që është dëgjuar kohët e fundit. Por muajt korrekt mund të gëzohen edhe rreth 21 milion pensionistët sa aktualisht ka në Gjermani, sepse këtë muaj janë rritur edhe pensionet. Pensionet janë rritur në landet perëndimore, 5.35%, ndërsa në landet lindore, pensionet janë rritur 6.12%. Ky dallim në rritjen e pensioneve agron me siguri po e vren, është bërë për shkak se pensionet në landet lindore të Gjermanisë edhe më tej janë më të ulta se sa në pjesët perëndimore, pavarësisht se nga ribashkimi i Gjermanisë kanë kaluar për shkakun më shumë se 30 vjet dhe shumë kush do të thoshte se është dashur të nivelizohen, por kjo ende nuk ka ndodhur. Kjo dallim ndryshe ekziston edhe sa i përket rrogave ende. Ndërsa sa i përket studentëve, mendoj se shteti gjerman vërtet ka gabuar këtu shumë, sepse ata janë të vetmit që nuk kanë përfituar nga pakuja e fundit e ndihmave. Por, kancelari Gjerman Scholz në një intervistë të dhënë për media gjermane këto ditë tha se këto ndihma që përmenda pak më lartë nuk do të jenë të fundit, sepse gjendja vërtet nuk është e mirë për shumë kategori të qytetarve, pra në veçanti për ata me të ardhurat më të vogla. Ndryshe, në zyren e kancelarisë dje ka pasur edhe një takim ku është biseduar edhe për mundësinë dhe mënyrat e rritjes së rrogave, prandaj do të jetë një periudhë interesante të shohim çfarë të ndodh. Bari, një diçka tjetër që është diskutuar këtë ditë është edhe çështja për krizën e mundshme për gazin, sidomos tashmë sigurisht në dimër, se unë po them drejt dimrit po shkojmë, edhe pse jemi këtu ende në ditët e para të verës, po për çfarë problemi është bëhet fjalë, do thotë kjo që vërtet qytetarët gjerman gjatë kësaj periudhe do të kenë probleme me ngrohje, se dim sa është i varun Gjermania prej gazit. Po shikoja telefonin në agron dhe po shikoja telefonin dhe po shikoj temperatura diku rreth 20 gradë Celsius e ti po flet për ngrohje. Por vërtet është jeni shpejt bari. Ditët e verës ecin kështu 2 për 1. 2 për 1, tamam, është vërtet është një debat që po ndodh edhe në Gjermani, edhe pse temperaturat siç e thash janë të larta dhe është piku i verës ngadalë, domethënë. Problemi është që me datën 11 të këtij muaji agron duhet të fillojnë merremetimet dhe kontrollet vjetore të gazpërçuesit Nord Stream 1. Për ata që nuk e di, Nord Stream 1 është gazpërçuesi kryesor prej Rusisë në Gjermani, prej nga vjen sasia më e madhe e gazit rus në këtë vend. Autoritetet gjermane kanë frikë se ky kontroll do të keqpërdoret nga autoritetet e Rusisë dhe se këto kontrolle do të shfrytëzojnë për ndërprerjen e plot të furnizimit me gaz, pavarësisht se marrëveshjet dhe kontratat paraprake ekzistojnë pra për vazhdimin e furnizimit. Autoritetet ruse e kanë zvogëluar tani më për 60% kalimin e gazit në për këtë gazpërçues, ndërsa tani ekziston frika e ndërprerjes së plot. Ndaj, këto ditë është hapur një debat vërtet i gjerë për furnizimin me gaz dhe për mundësinë e mungesës së gazit dhe ngrohjes gjatë dimrit. Por
Nëse kjo do të ndodhë, vërtet, në këtë moment natyrisht që nuk mund të thotë askush me saktësi, sidoqoftë në Gjermani kanë filluar jo vetëm debatet, ti e ke shumë mirë në fakt, por edhe përgatitjet për një dimër më të ftohtë se sa viteve të kaluara për shkak të krizës së furnizimit me gaz. Por për këtë çështje mund të flasim, besoj, në ndonjë paraqitje tjetër, kur të dihet pra më saktësisht se cilat do të jenë masat, pra në veçanti pas datës 11, kur edhe do të fillojnë merremetimet e Nord Stream 1. Bari, kaq për sot, pra po edem. Të premten, kismet të kemi sërish komunikimin dhe flasim për një temë tjetër. Faleminderit shumë. Pa problem, me shumë dëshirë dhe flasim edhe të premten për çështjet të tjera. Faleminderit, Agron. Gjithë mirë, Bari, faleminderit shumë. E të ndruar shikues, tash më po shkputemi për pak nga studio programit tonë. E kemi disa sekonda marketing, me njerë më pas rikthehemi me një bisedë tjetër në këtë studio.